djalë ka një pasion që e bën atë një personazh të rrallë. Ati I pëlqen natyra dhe kalon një pjesë të mirë të kohës në shoqërinë e saj. Merret me gjueti, një lloj gjuetie që nuk ngjan me asnjë tjetër. Jeton në Korçë, por pothuajse gjithkohës e gjen rrethinat e qytetit. Pasione e gjarpinve kam filluar erët, që në moshën 7-8 vjeçare, I vogël fare. Dishe më merrte babai për peshtin, edhe ai kapte peshk, më kapte një gjarpin. Gjati u befasua jo pak nga kjo tërheqje e djalit, por sidoqoftë vendosi të mos e ndaloj. Nuk kishte ndonjë simpati kështu të veçantë për gjakun, po nuk më privoi nga ky pasion. Sot është një ditë e bukur dhe Edmondi ka dalë që herët në fshatin Boboshtic për të kapur gjarprin. Ky është gjarpi Shigjet, siç quhet në ndryshe, rëndom në gjuhën popullore. Pastaj ka emrat të tjerë, në anglisht quhet whip snake, ka dhe emër latinisht, që nuk e them do të thumë, nuk është që ki vështirë. Se Caspian Snake quhet në anglisht, whip snake, Caspian Snake, emri tjerë. Edhe është gjarë për një gjatë që mund të kemi këtu në Shqipëri. Një metra gjysëm është gjatësia normale që mund të shosh, që mund të shosh të dhe gjarë. Pastaj shkon 2 metra e gjysëm. Po, rallë mund të shosh, specie ka që të mdhaja. Jo vetëm ne, por edhe të huajt janë tërhequr nga fotot e ti në Facebook. Një grup turistësh kanë ardhur në Korçë për të ndjekur nga afër eksperiencat e Edmondit. Kam pasur sa eksperienca me disa tuaj, me një ekip në Ungaria, edhe shkuam në jug të vendit, në Sarandë, Himarë, pjesa jugut. Këta ungarezët pan disa foto të mijat në Facebook edhe u interesuan, ju bëri përshtypje, edhe më pyetën nga je, ku jeton, i di vendet ku i kapë këto gjarprinët. Edhe pas disa shkëmbime mesazhesh, u lam një datë të caktuar ku erdhën ata, edhe shkuam për 5 ditë në jug. Edhe kapëm disa specie, jo vetëm gjarpin, po disa dhe preshkash, reptil. Edmondi në fakt nuk mund të quhet një gjuetari mirëfillt, pasi ai I do gjarprin që kap dhe nuk ka për qëllim as ti brast, e asë të marrë lëkurën. Nuk se bëjmë një gjithë veçantë. Thjesht bëj foto, video, edhe kash, edhe I lëshoj përsëri. Familjarët e ti janë përshtatur shpejt me këtë pasion, dhe e kanë respektuar atë. Edmondi gjatë këtyre viteve ka lexuar dhe ka marrë mjaft informacion për gjarprinjt. Nga 16 llojet specie të gjarprinjve që kemi ne këtu në Shqipëri, vetëm 2-3 mund të jenë elmues fatal për jetën e njeriut. Tre llojet e neperkave. Është një lloj neperke që ka edhe këtu me shumicë. Në rrethin e Korçës, po më shumë në jug, që quhet nëpërka me bri. Ose horn viper në anglisht. Quhet kështu sepse ka një copë lëkure në kokë. Edhe nga ajo ka marrë emrin. Ajo është gjarpri më elmues në Shqipëri, nuk ka. Edhe dy llojet e tjera që janë
Një është prapë këtu në jug, edhe tjetra në mos gaboj në veri të vendit. Por a mund të dalloja I lehtësisht nëse një gjarpër është helmues ose jo? Po, natyrisht që I dalloj, se... Dashur pa dashur jam bërë si tip studiues I dhonë. Kam informacion, I arriti dalloj kush është I rrezikshëm, kush nuk është. Në këtë pasion, ai është I vetëm. Nuk preferon të ketë shok, por edhe sikur, vështirë se do të gjendë të tjerë të apasionuar pas gjarprinjve. Kam përshtypjen se kur je vetëm do të bën më pak zhurmë. Po ti je në grup, do të bësh zhurmë edhe gjarprinjtë janë shumë të ndjeshëm, largohen, vendem. Kurse kur je vetë, probabiliteti për të bësh zhurmë është një vogël. Si pas mondit edhe një udhëtar që nuk ka një uri nga gjarprinjt, me sy të lirë mund të kuptoj nëse gjarpri që ka përballë është agresiv apo jo. Edhe gjarprin helmues kam kapur. Bile është një lloj gjarpri që nuk ka këtu në zonën e Korçës, ka më tepër në Shqipërinë e Mesme edhe në jug. Që quhet biro. Në gjuhën popullore quhet biro sepse ka një të thelluar mbi kokë. Edhe në fakt ky lloj gjarpri është një gjarpër helmues, po ka dy dezavantazhe që mos jeti I rrezikshëm për njeriu. Sepse e para, dhëmbët e helmit nuk I ka në pjesën ballore të gojës, po I ka thellë në nofull, kështu që sado që ta hap gojën, nuk arrin të injektojnë helm. Po edhe në rastin tjetër kur mund të kafshoj, lloji I helmit që ka nuk është toksik për njeriu. Nuk është, domethënë është fatal për ardhutësat ose për qenit e vogla që ai ushqet, po për njeriu nuk s'ka problem. Megjithëse gjarpri që ka në dorë të sulmon, kjo nuk përbën problem për eksperiencën e Edmondit. Ky lloj gjarpri është tepër agresiv në momentet e para kur e kap, sepse normalisht I trembur, edhe kur preket nga një krijesë tjetër, njeri apo kafsh, çfarë do qoftë. Normalisht do reagoj, edhe s'kafshon, po nuk ka dhënë belmi, kështu që është kafshimi nuk është në një gjë për të shqetësuar. Nuk ekziston për këtë djalë asnjë mjet dhe teknike sofistikuar, vetëm vëmendje dhe shpejtësi, veti këto që e bëjnë mendin edhe më të rrallë. Nuk është se kam në një lloj specialiteti, thjesht primaria është që unë mos të bëj sa më pak zhurmë që të jetë mundur. Pastaj, kjo është e gjitha. Edhe plus që dhe ti ishi I shkathë nga një vetë këtësesh, në barë ose në përgur, të vritesh. Kjo është e gjitha, nuk përdor në një loj instrumenti si që përdori në kafsit e gjarprinjve në botë që kanë dorashka ose kanë të shkopin me si me furë këshu që I zemë. Unë me metër e thanore, nuk se kam pasur një problem. Pasioni për këtë kafsha pak miqësore duket se do të vazhdoj gjatë. Edmondi nuk shqetësohet as pak për syt kureshtar të tjerëve. Ai mendon se të kalosh kohë me gjarprinj është shumë bukur.